Rikthehemi në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit që qëndroni në shoqërinë tonë çdo të shtunë. Kam kënaqësinë dhe nderin e veçantë të jem në një bisedë sot me të madhen Margarita Xhepa. Pas kaq shumë vitesh karrierë, në qoftë se hidhni syt pas, çfarë komenti do të bëni për jetën tuaj profesionale? Jam shumë e lumtur, Bile, do thoja. Sepse si që kërkushi, me thëmë, e kam fillu karierën ti me 7 vjeçare. Isha më pak se adoleshende, e vogël. Sepse mbarohet pe 14-15 vjeçe. Edhe, me thëmë, fillohet karriera në një mosh që njeriu nuk di asgjë, më të themi. Kështu që gjatë jetës duke punuar, duke studiuar, duke u pasuruar, edhe duke krijuar karaktere, role të ndryshme, është vetë profesioni që ndihmon aktori dhe aktori profesionin. Me një fjalë, po spate kulturë, duhet kultura. Po. Pra kulturën e merë aktori, më thënë e merë vazhdimisht duke studiuar e duke punuar me pasion. Cilat janë ato që ju vetë i quani si kulmet e karrierës tuaj? E kulme ka, të shi, ka role, nuk janë të gjitha të një natyre, nuk janë natyre të shkruara, t'ja t'japin mundësi. Po, ka disa pika, në moshë të re do t'kujtoj Ofelin. Dhe ishte një knajsi e madhe që mu besuaj rol. Që kur më pa regjizori rus, se e vuri një regjizor Vladimir Bortko, Amletin, ishte një ndërmarrje e madhe për teatrin. Edhe kur më pa, tha, vot, Ofelia... Dhe thasue se si ju ka përzgjedhur ju aji, ende pa ju dëgjuar të flisni? Aji e shpegoj si regjizor. Aji tha, ne regjizor t'i ndajmë role, tha, jo vetëm nga mosha, nga paraqitja dhe nga parashtit, por tha dhe me shikim të parë, për shumë, tha, kjo vajza, se ishe ere, atere, kjo vajza më përqeu shikimi saj, tha, i pafajshëm. Tek sa pa të gjithë aktorët e teatrit, i përshëndeti i takoj të gjithë, dhe kur ju dha dorën ju, tha, ju jeni Ofelia. Votë Ofelia, do të gluash Ofelin, i grajsh Ofelia, pse a i pa për tretin si regjizor, kjo shikimi i kësaj ishte, me thënë, i pafajshëm. Se Ofelia, nga i që nuk i kupton dhe të shmëndet në këtë intrigë që kryohet në këtë Amletin, në këtë ndërmarje, do të, në këtë ngjarje tragjike, ajo nuk i kupton dhe të shmëndet. Në të në ka një skendë shumë të bukur të shmëndoris. Kështu që mbetet një nga rolet shumë të bukur të një. Mbetet një nga kulmet e karrierës tuaj. E tjetër në kinematografi, nëse do të veçonit? Në filma kam disa, po e kam shumë të dashur Pyllin e Lirisë, sepse aty kam atë jetën e mizeqarëve, e nana tona, grave tona, me thënë atë thjeshtësin, atë sinqeritetin, atë dashurin, atë lodhjen, që nuk e tregojnë, me thënë durimin e tyre të jashtëzakonshëm. E kam të dashur atë rol, them të drejtën. Pastaj ka dhe rolet të tjera, si qesh për shembull koncert në vitin 36. Patjetër. E punu me shumë dashuri. Ne sot së bashku do të udhëtojmë përmes roleve tuaja. Dhe e nisim me Pyllin e Lirisë. Do kishim dashur që prej jush të dëgjonim histori apo ato çka ne si publik nuk i dim, nuk i kemi perceptuar asnjëherë. Po shohim një fragment të Pyllit të Lirisë si fillim? Pse jo? Mos më vrisni, e kam rritur jetë kërë si kika. Biri në nësë birë. Mos më vrisni, po të që kali ju në mërnit, po ashtë i lam shlapit pra ndaj më rëndjali, a i e do të pavrar dhe të paraur. Dushman, mos arrifshi ditë të barë. Ku për nëzitën, më je kozme? Më hurat, sa mirë që të pash, më morën vlashin. Kam frikë se mos më vrasin. Ja dhe italianët erdhen, nazifin me sotirin i morën mbrëm, mos ma marin dhe vlashin. Një mëzëqare tipike. Unë në këtë rol, nuk isha 60 kile. Me një durim të jashtë zakonëshëm, sepse kjo ishe një grua, në thënë, fukara. Po, po. Me një jetë shumë të varfë në familje. Edhe unë isha, si që jam të sheshtë ndosh.
Edhe më duhet më deshte maja një dietë vegetariane të pesh. Për sa ko? Për një muaj. Për një muaj? Po, për një muaj. Po s'keni ngrënë gjë fare një muaj? Po, jo, gjëra të vogla, gjëra kështu sa të bajt stomakun. Dhe arrita. Me vullnet njëri ju qas arrita. Edhe duhet të arrit tashi, po tashi nuk ecin, tashi është lëvizja e elegante dhe bukur gjithmonë dhe në çdo kohë. Vitet i mbani kaq bukur. Pra çfarë nuk bën aktoria, kam fjalë kështu edhe nga ana jashtme për figurën. Po. Dhe sa kile humbët, sa kile ju desh të rëzdonit për atë rol? Po, 15 kile. 15 kg për një muaj. Po, dhe më shumë bile. Po. Duket se shikuesi do ju kërkojnë dietën tani. Po. Koncert në vitin 1936. Çfarë filmi dhe çfarë roli? E shohim pak? Është një rol, pse jo. I marrësh ato dy vajzat? Të tuat janë? Fëmijat janë të keqen. Po ne nuk e kemi zakon të nxjerrim vajzat e zbuluara kështu si juve, më shpirt. Po mbreti sikur kanë nxjerr ligje për heqjen e ferexheve të grave dhe të vajzave. Po pse juve mbreti ju ka hequr ferexhet më shpirt? Kemi mbar leje nga ministria. Ne na thanë se do të njoftonin dhe juve. Bile kolonel të cëla miju nga Tirana ju besoj se e njini, nga ka dhenë dhe një rekomendim, që të mos në pëndoni. E njo, po si e njo. Me lejoni, zotri? Se si ju duket, po përmbyset bota. Ti të të vish pa paguar. Hëm rofshi. Ky, kur ka në gjukë të skenarë, më bërë shumë për shtypje. Kishe, ishe shkruar me elegancë nga kishe blushi. Ato batuta edhe sot, ne i kemi pjesë të komunikimit të përditshëm. Më thënë, çdo gjë flishte aty shkruar me mençuri, me thellësi, po dhe për shtatëmëri e kohës e binde shumë bukur natyrshëm. Aq më tepër pasaj që në epiqendër ishin dy artiste të famshëm shqiptare që nuk harron si Tefta Tash, kohë e madhe. Ju ishit në rolin Lola Gjokës. Dhe Lola Gjoka që kam qenë bashkohës me Lola Gjokën, edhe më thoni dikur i kishe marrë dhe lëvizjet, atë lëvizjen e kokës. Ai keni njohur edhe vet? Po, e kam njohur Lola Gjokën afër, shumë afër. Kam qenë dhe speaker në operë dikur. Po vajzat çfarë komenti bën vajzat e Lola Gjokës? Po qyën shumë sigurisht, na ngjallë maman sa. Na përjetësove maman. Ishte një aktore përkushtuar, një këngëtare përkushtuar. Një Tefta Tashko, Lola Gjoka, një pianiste. Nuk ka e deshën artin, punuan me knajsi dhe morën kulturën sigurisht, po erdhe nga këtu e dhanë të talentin e tyre, ngritën lartë këngën shqiptare. Edhe më vjen mirë që ky skenar përjetësoj këto artistet të mdhaja dhe regjizori saj Mirko Mbara, noi aty në Libov një muaj me neve, me shumë dashuri, i ndau ato rolet në përshtatje të aktorëve, se dhe ndarja rolet është sukses i regjizorit. Në përshtatje të poti marrësh të dy bertët, janë të dy të mëdhenjë aty në të rolet e tyre, e aqë më tepër, kjo t'i bën Tefta Tashkon, që nuk ishte aktore, po që e përjeton shumë bukur figurën e Tefta Tashkos. Kështu që aty lexohet çdo gjë pozitive, çdo gjë e bukur. Shumë e bukur. Muzika, të gjithë janë në harmoni. Të gjithë komponentët në harmoni. Janë në harmoni. Edhe është një ndër filmat që edhe sot është ndër më të preferuarit. Po, po. Dimri i fundit. Dimri i fundit kur nuk doja të shkoja. Sepse me të drejtë a gjatë sa ke qëndruar në Dobor. Dy muaj në Dobor atje se djem të kisha të vegjel dhe nuk do vija pse roli më pëlqeu. Roli kishte pak fjalë, po kishte shumë veprime. Si rol më pëlqeu, me thënë drejtën, po bashorti im prej atij e kam dhurat këtë rol. Do shkosh, më thamë, jo nuk do shkoj, thamë se janë fëmijë të vegjël, fëmijë të këto kështu. Jo, do shkosh se e vura re që të pëlqeu roli. Edhe shkova me një fjalë. Shkova dhe me thënë të drejtën atë ftot, në atë dëbor. Me thënë me ato gratë e dardhës, është kena rrethuan me dashuri e tyre, me ngrohtësinë e tyre. Punuam dhe doli një film shumë interesant. Se me të vërtetë, vishtërsi kishte, ftoft ishte. Në dëbor? Po ja dolëm, në dëbor tërë ditën. Në një moment që kemi... Keni treguar një intervista të ndryshme që këmbët nuk i ndjenit edhe qanit nga dhimbjet. Vetë vetë ju, eftota ka, ishte koa, eftota... Sa zgjatën gjërimet? Dy muaj. Dy muaj, keni që në dartë të Korçës. Në dartë të Korçës. Ja, e kujtojmë pak të rolë. Sikur të vemi fshaqe për dru.
Po trasat me bukë dhe rroba do na i kontrollojnë se për të bukura nuk ngjitemi në mal. Hecim një herë pa rrugës e vrasim mendin. Jemi të tamë, luftoj në malë dhe... Kur ju propozohej një rol, bëhej automatikisht i juaj apo ju edhe mund të refuzonit edhe të zgjidhnit një personazh tjetër? Në shiko, regjizori na propozon rolet. E lexojmë skenarin derisa i më ka parë. Diçka ka parë që më përshtatet. Po ka raste që edhe aktori thotë që ky rol sikur se ndjej ose sikur për shkak të keni thënë këtë gjë, keni refuzuar? Në teatr kam refuzuar një rol atëherë. Se me të vërtet nuk isha atë mosh, isha 20 vjeqe. Po? Në atë kohë kisha arë një vajzere. A i rol shkon për të, se sa duhet mosha, kërcet. Në kinematografit kërcet mosha, kurse në teatr ndryshesh. Edhe mund me isha mi, për shumë, edhe mbulon. Kurse edhe e refuzova me gjithon për atër të mosh. Edhe partneri ishte pak me i voglë se unë. Kështu që edhe refuzojmë, po edhe... Regjizorët na kuptojnë, kemi bashkëpunim me një fjalë me regjizorët, regjizorët me aktorin dhe aktorin me regjizorin, për të ardhur në një mendim sa më të mirë për rolin, për filmin. E keni patur këtë lirshmëri edhe para viteve 90. Gjithmonë vazhdojmë. Po, ndihmojmë njëri tjetrin. Po refuzime ka. Edhe unë kam një refuzim që ka pasur raste. Shohim një tjetër film? Po. Toke për gjakun. Prano miti oj. Të vranë dhe pusë të jasit, oj! U rritet ke që nëna, mu bërë e burë. Iku e kokur mund në avrishtin si në vranë. Ti të një u rritet o birë dhe i di më mirë punës se nëna. Sot do të marim tokënë? E di, birë, e di. Prandaj nuk më pëlqen të të shokështu. Dua të ti shosyt e gëzuar, di gjonë? Roli ka dy mosha. Mirasht ke që. Në bëjdoj gjithë mirë, sot se duat eftoj të deleguarin në shtëpi. Mirë, më s'ki me rak. Mirëmëngjesi. Gjesë, ke që nëna, mirëmëngjesi. Roli ka dy mosha. Në fillim e kisha shumë vështirë, sepse duhet të isha ere, lindë në arë. Mirë, po Liliana Tesho, kemi pas një grimire shumë talentuar e përkushuar për profesionin e saj, me regulloj makjash dhe shamin në atë farfor që të mbulohet në një rrudhë këshu me të shamin për të të rëguar dhe me e vogël, me e re. Pastaj në pjesën e dytë, djali është rritur, është bërë një me jepre forma agrore, jepre atë tokër, edhe është mosha ime pastaj në ashtu. Po, ishte rol i dhimshëm, rol që më pëlqeu me të ndrejtën e desha e punove me dashuri. Emocionuat e kësa shihnit këtë rol? Pa tjetër, sepse gjithmonë këto momente e këshu të emocionon, sepse kujton njeri u njerëzit e vetë, kujton vajet e veta. Këshu që kure shikon dhe imë shoj këta, ikte për jashtë. Ashtu? Ikte për jashtë, thosho, po se duroj do të këtë qarje. Edhe kure shi, digjoj tani, më kujtojt këtë moment. I shihni filmatuaj? Kuritet ke që nëna. Ta shi e shpesh nuk i shojmë, sepse kemi nevoj për ashtu të tjera, programet të tjera, po dhe i shojmë. Them se kur ta bëj edhe njerë tani, ta gjiro edhe njerë, do ta bëj ma mirë. Por ka për shambull? Po gjithmon do të kjo. Gjithmon do të kjo, vetëm në teatr, edhe në filma, po në teatr e korrigjon. Në teatr është gjë e bukur. Gjithmon i them vetës unë, sa keqe kam thënë këtë moment deri tani, gjenë gjithmon në njeriu në teatr rolin. Po, dhe e pasuron. Nga një rashfaqe në tjetërën. E vetja, bet kërkilojt e siguria, por se në kinematografit... A i ka që ndukë? Betë, u bëdë, betët ajo, nuk e korrigjon dot. Ka gjithmonë peshmandaku, dhe më thënë, gjithmonë se kur ta kisha bërkëshu, se kur ta kisha menduar më mirë. Poja, shohim një tjetër film për shëmbull, Apasionata. Qëfar do të kishit bërë ndryshe në këtë rol? E, Apasionata është një... Një nënë që vetë isha nënë. Po, nënë. Dhe ishin ajo eksperienca e nënave
meraku për fëmijët se si do. Në institut ishte. Ecin në shkollë, ecin në shkollë, në shoqërinë, gjithë në prindëri ka. Po kam një anë që janë kështuar. Jam duke se erdhi tat. Shtu të nesër njëjë kur të pyesin ç'bën djali, nuk di se si ta ishte vikoj të rrotë luftë madhe që bëra. Po le të vëni në një shkollë tjetër. Gjallëkoje. Instituti nuk i lën në mes të rrugës. Kur rritin fëmijët, në përdojnë janë halët e mdhaja, po janë të vegjën, janë më të vegjën. Kështu që këmë raku ishi i kësaj nëni, që të regullon dhe me të shohin atë balancën, që të dy që të shikoj me dashuri, edhe me bashortin tim edhe me djalin. Gjithmonë janë kjecu se nënat, gratë, në shtëpi, në familje. Si keni mundur të regulloni situatën mes kaq shumë angazhimeve, shfaqje në teatr, role në kinematografi, detyrat si bashkëshorte, detyrat si nën? Mos më pyet çfarë të them për para. Lodhje e madhe, po rinia ka loka. Rinia është gjë e madhe, është gjë e bukur shumë. I kanë me vullnet, me dashuri. Kur e do punën, punon njeriu, edhe në familje, në shtëpi, unë e di nuk të regohen. Sa vje pa e qërë paltu në të ndezja sobën, të bëja këtë, që të fitojo ko. E sigurisht, me sakrifica. Sa herë ka ndodhur, tek sa gatuanit të përsërisnit rolin? Sa herë, po, sepse në rolet nuk i punojmë vetëm me të regjizorin, në rolet. Aktori në një moment rrëdhe, i kujtojnë një moment ose në rrugë, edhe do të kapë, do të përsëris me vetën. Në shtëpi duke bërë prova, për shumull, edhe po mendoja roli mi pa ty, që umë shishin zjarë. Edhe vazhdoja rolin ti, mi më shojë këta, po që umë shu dërës. E këshu që në rrugë njerë jam pënguar. Sepse pash një grua që kishte një të folur me një plastik, me një këshu, dhe mbeta duke parë si model. Edhe aty nuk e pash ishin ngopë dhe u pëngova. Më thënë, gjithmonë syri aktorit e zhvëzhgus, gjithmonë duhet vëse fiton nga jeta, sigurisht në rol vë fantazin e vetë, po kur ke pasurin e jetës, kur e vëzhgon me syrin e aktorit, gjithmonë ja i pasur për të kryuar karaktere. Gjithmonë kam pas këtë merak që rolit mos i njaj rolit, sepse jeta nënat gratë janë të ndryshme, dhe ju kemi njësoj. Të bëni shumë role të nënave, por në fakt, asë njëra nuk i ngjan tjetrës. Ga 20-ta, deri tani, jam munduar që të gjejtë të veçantët në çdo roli, se ato gra, ato roli, ato karakteri jam të ndryshme. Edhe unë si Margarit, jam një, ama do hynë në lëkurën e aktorit. Pra, gjithmonë të kryosh gjera të ndryshme, të veçantët, spikate. Cila është ajo që ka më shumë nga ju, ose që ju ngjan më tepër ju? A, nuk jo keni parë juve filmin e fundit? Bolero në Vilën e Plegjvet? Po. Aty unë kam Margarita, është së murë me këmbën, me natyre, me gjdo gje. Aty jeni ju? Po. Më shumë se në gjdo rol tjetër. E shafër moshës time, është brenda së mundjes time, eksperiencës familjare, eksperiencës si jetë. Në gjdo gje, aty se etë dhe edhe humorin ajo e ka, nga jeta, po ka edhe atë nuk përdorë, sepse ka disa gratë, janë fisnike, që kjo është artiste vetë, edhe Margarita ka qenë artiste, po dhe roli është artiste, nuk ka banalitete, ka një loj zonit lëk, ka një loj, më thënë, e rënd, më thënë, i peshon fjalla. Po, me shumë sqim. Gjithmonë e matë fjallë, pasat të thotë. Kështu që aty e ka vëmë pak natyrën time. Do t'ishte më katë që të mos ju ngjante asë njëri nga djemët në pasionin dhe në talentin e jashtëzakonshëm që keni në aktrim. Ju ka ngjarë vetëm njëri, i madhin Dyqim Xhepa, i cili është gjithashtu më i miri i brezit të ti. Faleminderit, ashtu është. Ju e spikatë talentin e ti, ashtu si nëna juaj ka spikatur talentin tuaj? Jo, a i doli vetë. Duke ju parë ju, ashtu, gjithdo ditë të përkushtuar. Doli vetë, sepse ishe mundësia që në gjimnazet e Tiranës vjeshim pjesë teatrale, kështë edhe festival që mërshim pjesë, dhe aty a i doli vetë, duke ndihmuar me kolegët e vetë, aty mori rol, doli festival, mori shmim.
kurse puna ime ishe krejt ndryshe. Më më thotë Sofia, Sofia Kushi, një mësuse që nuk e harroj kur, ishe pasionante në punën e saj. Mua më pëlqente shumë poezia, po nuk e kuptoja pse më pëlqente. Nuk dija, nuk e një fjartin. Edhe më thotë mua, pse të pëlqente poezia? Ka që shumë kjo bakti e bujqësina i frashërit. Po të them tani dhe them që poezia, kam fjalë të bukura për poezinë, që është sintezë, që poezia është frymë, që poezia është muzikë, që poezia është dashuri, që është ç'a nuk është poezia. Që me katër vargje poezia ka mundësinë të japësh një mendim, një emocion, një ngjarje. E unë nuk dihet t'i thoja këto gjëra. Si u përgjigjet? Unë i thash këtë përgjigje. Sinqeriteti është gjë e bukur dhe unë këtë sinqeritet e kam akoma në këtë moshë. Se duhet ta ketë njeriu. Një lloj sinqeriteti për të marrë ndoshta edhe nga fëmia, që është sinqeriteti i pastër. I thash, më pëlqen mësuese, i thash, sepse na i frashë poezisë, na i frashë i thot poezisë, i thot nënës në Shqipëri, Shqipëria o nëna ime, ndonë se jam i mërguar, dashurin të ndë kur zëma se ka harruar, sepse nëna duhet shumë, na do dhe ne duhem shumë dhe aja nuk në harron. Kështu që aji e krason Shqipërin me nënën, pra ndaj më pëlqen shumë, bravo, më grito jo më kapë. Më thakë të përgjigje dhe dha jo. Edhe në shtëpi, kur shkova, në recitoja. Recitoja shumë, me zë. Po. Se të mësonim për në klasë. Për mëndës. Mi po kështë edhe dy motrat të tjera. Në shtëpi. Edhe ato, ishë edhe ato mësimit e tyre. Më të rritura. Më të mëdha se ju. Jo, më të vogla. Më të vogla. Më të vogla. Unë nga njerë, ato e throshë, më thoshë, mirë, mirë, thoshin, i thoshë e këtyre. Moj të rrita thuj dhe njerë atë poezin, se ti, si kur, ja thotë shumë, ja thotë bukur shumë, e bërë shumë bukur të ja. Thuj edhe njerë se më kënaqë, se ishte edhe së murë. Aty ju vërarë, pëse, ato nuk e bëjnë bukur? E, qka, nuk, jo, jo, nuk ja thonë atë. Bëj edhe njerë. Me tha, aty djeva unë që e pëlqehu nëna. Me pëlqehu dhe mësusja. Pastaj u recitova për erë të parë, për para bashkis Lushnjës, që nuk e besoja, ishte shlirimi Lushnjës, bashkë i festot më për para, dhe recitova unë 14 vjeqe në Lushnjë, për para gjithë popullit, në bashkin, nuk e besoja, si e shpuna e fatit, e punës, e mundësive, që në atë bashki do gjiroj një film, si qesh koncert në vitin 36, se bëhet në Lushnjë, në bashkin e Lushnjës. E kjo, kure kujtoj, më knaqë, me thënë, dhe si gje e bukur shumë, që une kam filluar në atë bashki me poezin. Në atë bashki me poezin, u gjendën personat e duhur që spikatën talentin tuaj, pa në aftësin tuaj, po dhe më thënë atëre, po... Pa bërë 16 vjetë që keni qënë pjesë e trupës e teatrit. Të vijet, jo të vijet në liceo artë, të vijet në liceo artistikë, se aktorit do shkollë, do kulturë... Por paralel me liceun, nuk keni qënë teatr. Unë të drejtën me 7 vjeqare do filloj në një punë ande po këtej, po vajta aty se aty pëlqen dhe aty e ndjeje, aqë më te për që më ndimuan. Në zhuri, regjizori Pandi Stillu, ishe regjizori teatrit që kërkoni për talente të reja to. Edhe tha, masi mbarojmë, si kur i kështë la një përshtypet mirë. Masi mbarojë, tha, juve do më prisni pak për jashta, tha, më e prita, tha, do vini nesër në teatrin popullor i shatere, ta një komtar, për para drejtori, tha, se do bëm një bised. Edhe nuk e mendoja, unë të ashtë i bised, që do më mërët në teatr, se mendoja kur. Edhe kisha të drejtë, mës të mendoja. Kur vajta tje, biseduam të tre, tha, zotë drejtori, tha, shoku drejtor, shoku, tha, shatere. Tha, unë e kam parë, tha, në vajzën, tha, kështu tha mendoj tha që ta marim probiste. Probiste e thoshin atëre provë. Me një rogë relativisht voglë tha 3800. Që për ju ishte madhe? Ajo ishte gjë e madhe, ajo të merja res duke qenë aty edhe në zënëse, me shëdherë. Edhe duke bërë lisinë artikë, duke qenë dhe në teatrë dhe aty mërë dhe rolin e parë. Po nga kërë regjizor Pandi Stillu, ka qenë zëri Amerikës e Boris Lavranjevit. Ishe një rol që më nga të sumoj shumë, emocional,
një kamariere, e thjesht, për nëzora të botën time që isha dhe unë ashtu, me emocion, edhe më pikoj lotë e ty, se më akuzuan kotë, më akuzuan kotë, isha roli ashtu, edhe unë e kundrështova, edhe lash për shtype prandaj dhe u kryu besimi i regjizorët e tjerë, dhe filloj të marë role nga të gjithë regjizorët pa përjashtim, nuk mund t'i kujtoj se janë shumë, se do harrojnë do një, edhe kur harrojnë do një nuk më vjen mirë, se nuk e meritojnë, edhe Gjejrasin t'i falenderoj të gjithë pa mas, për besimi dhe angazhimi që kam pasë. Janë diskutuar dhe vijon diskutohen shpesh prodhimet kinematografike të përpara viteve 90. Po. Që janë prodhimet të shkëlqyera në shumë aspekte, por kur i sheh tani në distancë, a ka disa gjëra që mund të bëheshin ndryshe, mund të ishin bërë ndryshe, ose mund të ishin bërë më mirë? Po, sigurisht, dhe atëherë kishin disa gjëra të bëheshin, po çdo gjë, domethënë, një lidhur me kohën, mos ta harrojmë këtë. Brenda kohës, brenda asaj që kemi qenë ne atëherë, brenda, me thënë, politikës në radhë parë, të zakoneve, të traditës, por ama filmat atërshëm kanë jetë në radhë parë një, janë të vërtet, kanë gjarët të vërteta, nuk kanë janë gjerat sajuara, me fantazi, janë marë gjerat nga lufta, për shumë, për të marim, skenat e luftës, për shumë, filmat e luftës, janë të vërteta. Me emrat të vërtet. Ke filme social. Janë problemet e kohës. I qëndrojnë. Po gjithmonë njëriu, ka gjithmonë thotë që do të kisha bërë dhe më mirë. Sigurisht, ashtë kinematografia ka hecur, vetë i e ta hecën, shkala gjerë, shika nuk mund. Gjithmonë është në ngritje njëriu. Gjithmonë vjen kultura, vjen eksperienca, ke fjetuar eksperiencë, bënë gjera më të bukra, por që të mendosh që filmat të atërshëm nuk vlejnë, nuk jam dhe kortë. Historia jonë atërë janë përpjekje tona, janë zdo gje e bukur, me mundime, me vojtje, paharuar traditën tonë të mrekullushme, paharuar historinë tonë, kemi histori të bukur, të dhimshëm, po që kemi bjetuar. Shohim një tjetër film. Misioni për te i deti. Misioni për te i deti. Po, aty kam një vejush greke. Ja, e shohim. U lodha. Dimitër. Ela. Të dua, Dimitri. Të kishim dhe ne një fëmi. Kapitan Lambros, që bëhet kështu? Të kam pritur fëmi të ti. Pas ka patur edhe një puthje në buz në këtë film. Ishtë misioni për të i detit. Skenari interesant. Ka histori. Kishe partnera ty, Agim Qeriaqin, një aktor i manëshur, elegant, një aktor që kalen shumë pasuri, do të thoja, artistike, shumë rolet bukara. Punua me shumë dashuri, ishe një vejush greke, e cila e do jetën. Po. Dhe thënë, duke qenë në këtë vetëmi, është pajtuar me një shqiptar, nuk e ka menduar se është njëri negativ, ishtë njështu me sinceritet. Po. Edhe e mbron me sinceritet me të 2-3 fjalë për para atje që e akuzoj. Po. Roli kam shumë, kisha të vizimi e ti. Mua e kujtoj se rol të bukur, se rol që e desha, e desha. Ishin të vështira atëhere puthjet në buzë? Ishim kolegë, ne, spektatori, kur shikon, në kujton se edhe kur puthin që bëjnë tani, nuk është vetëm një levizje teknike, një levizje që nuk është një puthje më taman. Aqë më tepër që me kolegët që ishim shokëri, nuk në lithë asgjë nga jo anë në kuptimin, thjesht, teknik, shikonim lojnë me i fjalë, levizje.
ishte lëvizje, mi rëndzije katër, kështë roli në kokë, po nuk e roli, nuk e në kokë në një tjetër, që do të ndjesh ose, ja, thjesht, bukur, si e kërkon roli, në kuptimin me sinqeritet, me mendje, me shumë dashuri, dhe me kujtoj këtë. Dhe nuk gjykoheshin, sepse ishin pjesë e filmit. Për paramonizmin nuk ishte. Për paramonizmin nuk ishte puthje, jo. Ishin për pas viteve 90. Pas viteve 90 ka pasur. Edhe që kanë bërë shumë bukur bile. I do jeta, kjo është, s'ka asgjë të keqe. Realiteti, si shpo thoni ju. Jo vetëm realiteti, nuk ka asgjë të keqe. Pasqyroj realitetin. Edhe pëse po puthesh aty me njëri, kjo nuk do të thotë se e po e dashuron. Është roli. Pa tjetër. Zonja Margarita, si ishin rrethet e artistëve atëhere? Për shembull, kur përfundon një shfaqje ditëve të sotme, ndodh që të gjithë aktorët bëhen bashkë edhe takojnë publikun, takojnë pjesëmarrësit, qëndrojnë me njëri tjetrin, edhe për të festuar pak pas shfaqjes. Po atëhere çfarë ndodhte pasi mbaronte një shfaqje në teatr? Po kishte rast, ne kemi pasur një klub aty në teatr. Një klub shumë të mirë, klubi i shkëmtarve, aty vini dhe poetët. Edhe mbas shfaqjes edhe rrinim aty, në pushim të vogël. Po ne gratë një kishë për njërë në shpi, ne gratë dhjetë që kemi obligime tona familjare. Kështu që na priste shpia, na priste darka, do shkonde nëna në shtëpi, gruja, pregatiste darkën. Po mbledhe, kemi jemi mbledhur, edhe gjatë provave aty në klubë, aty pishim në i kafe dhe bisedonim, bisedat lira, jo vetëm për jetën, po mbi të gjitha për rolin. Bashpunimi e aty në atë klub ka qenë i mrekullueshëm, sepse diskutonim i njëri tjetëri, kërkonim ndihmë i njëri tjetëri. I thosha për shemb filankës njerës, ajte pa shikojnë qik i the monologun, se nuk e kam këshu. Shikonim ndihmonim shumë njëra atje, ka qenë gjë e bukur. Ka patur gjelozi mes emrave të mdhenjë? Po ka dhe gjelozi, shikon në çdo profesion ka gjelozi. Jo vetëm në artë, ajo ekziston. Por që një gjelozikit, dikush e shpre, dikush nuk e shpre. Po dhe ka pasur, jo nuk më hajtë. Cilat kanë qënë mikeshat apo miqt më të ngusht? Ne, nuk mund të them se kishe shumë ashtu, sepse me Marika Kalamata për shumë kam qenë ajo nga fjerë unë nga lushe, kishim qikë ma apërsime njëra tjetër, si filime, që vinim aty, se erdhëm të dy në të njëjtë në kohë. Po kam pas shokëri me të gjitha shokët, sepse më kam dashur dhe i kam dashur. I kam respektuar, që nga Marilio Goresi. Me thënë drejtë e Violeta Manushi, Besa Imami, me thënë ishin drita peligur, kemi shku, jashtë zakonisht mirë me njëra tjetër, kemi ndimu njëra tjetër, familjare të gjitha, me thënë, bisedat ishin gjithmonë për të mësuar nga njëra tjetra. Kjo është ka qenë e bukur. Dhe ju keni qenë dhe jeni mikesha të një jete me zonjën Tinka Kurti për shëmbull. Po Tinka ka qenë Shkodër. Po. Vonë ka ardhur në Tiranë. Kur ka ardhur në Tiranë jeni bërë shumë mikesha dhe jeni ende shumë mikesha të Afrika. Gjithë të jada jonë ka shëndar nga jeta dhe Tinka ka ardhur në Tiranë dhe kemi pas filma bashkë dhe qfaqe bashkë. Në ka lidhë profesioni bashkë, në takimet të ndryshme. Takoheni tani? Po shpi, po si jo, pa takohemi, pa tjetër. Takimi që kemi bërë me kërë shoqatat. Po përveç takimeve me shoqatat, kush e bën byrekun dhe kush efton tjetër në shtëpi? Po, po dhe ashtu, vedhe ajo, edhe unë kam shkurë dhe ajo vjen ke unë. Pa tjetër, takohemi. Ju si keni qënë si nën, keni qënë një nën e rept? Jo, fort e rept. Edhe duhet pak, po fjallin e kam thënë gjithmonë. Po, ma tepër, me urtësi, me mirësi. Po, si gjyshe, si jeni? Si gjyshe, nuk krahasohet. Mjalti, si të mjalti. Po, ajo kryesoria është që gjithmonë du t'jetë kjo mirësia, dëshuria, dhimësuria. Po, që kjo rrethuar me thjeshtësi, me thjeshtësi. Do njëri nga një përit e trashëgon këtë talentin tuaj të madhë, talentin e ndryqim gjepës? Jo, nuk mund të flasim se janë më kështë i forë, akoma i vogël. Janë të vegjel. Akoma, edhe pse talentin tuaj e kanë zbuluar që kur keni qenë shumë e vogël. E, nuk e di që vjenë të ardhme. Nuk e di që vjenë të ardhme.
Ndoshta, ndoshta. Si kaloni ditët tani? O, ditën lexoj më shumë tani. Lexon. Sepse po, lexoj më shumë tani. Kjo është gjë e bukur që më pëlqen sepse kam kohë tani. Jam në shtëpi tani. Jam pensioniste, po jam dhe pak e izoluar nga këmba, edhe lëvizjen për jashtë ja kam më të kufizuar, edhe lexoj, më kalon dita lexoj, po na një herë në shtëpi lëviz, po kryesisht është shkoj në një emision televizor, sigurisht, po kryesisht lezimi. Ju pëlqen të gatuani? Po, si jo. Akoma jam në gjendje të gatuaj, po, si akoma jam në gjendje të... Ti vi rrotull shtëpis me, si thon fjalës. Po, mosha bën të veten, me nga dalë. Po, por ja dilni vetë. Ja dalë deri tani, po. Mrekulli, mrekulli. Ishte shumë kënaqësi që ju ndalët sot në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Dhe zakonisht është e natyrshme dhe normale që fjalët e fundit të takimit i thot moderatorja, por aty ku jeni ju, jeni ju. Dhe nuk ka vend për tjetër. Kështu që përshëndetjen me shikuesit sot do të kisha unë kënaqësinë e madhe ta dëgjoja prej jush. Se jo, tashi ne ftohet na tërësim vazhdimisht kështu për të dhënë në një mendim, në një për të folur për jetën tonë dhe për këtej, po kryesisht është ajo këshilla e moshës që fiton njeriu gjatë periudhës, gjatë jetës, gjatë punës. Në rast par ta duam njëri tjetrin, kjo është kryesorja. Kemi respekt për njëri tjetrin. Ta duam punën, po ta bëjmë punën me dashuri, me sinqeritet. Marrëdhëniet njerëzore kanë shumë rëndësi. Që nga marrëdhëniet familjare, që duhet ta themi janë tronditur pak, e kjo na dhëmb, dhe nga marrëdhëniet shoqërore. Në thëmë, fillon nga familia dhe në shoqëri, prandaj kjo do tjetë duke kaluar kohën, duke kaluar vitet, eksperienca e punës, kultura që bërë njeriu, vitë gjitha është të duam njeri tjetëri, të respektojmë njeri tjetëri. Unë jam e lumtur që pata mundësi të bisedoj me një zonjë që është e përmbushur nga jeta personale, e përmbushur nga jeta profesionale. Është kënaqësi dhe fat që patëm mundësin të bisedonim, e mbyllim bukur ashtu si që meritoni ju, me lule. E, oh, falim. Lulet janë për ju. Shumë faleminderit. Gjithë jetën keni merituar lule. Shumë faleminderit. Shumë kënaqësi. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë. E lumtur që sot ishit në Living Room-in e Vision Plus. Rrofsh. Ju falenderoj shumë që qëndroni në shoqërinë tonë. Miropafshim të shtunën e ardhshme. Faleminderit shumë. Faleminderit.